Kreu i Bashkisë së Tiranës, Erjon Velia, i ka takuar disa prej grupeve të turistëve që kanë vizituar këtë ditë kryeqytetin. Teksa vetëm në një muaj, Shqipëria është vizituar minimalisht nga 1 milion turistë. Kryebashkiaku tregoi atyre gjatë bisedës lidhur me transformimin e qytetit dhe potencialin turistik që ofron Tirana. Është një kënaqësi e jashtëzakonshme që kemi një Tiranë plot me turistë sot dhe shumë e rëndësishme që ne kemi marrëdhënie shumë të mira me shtetet, me qytetesh, po marrëdhëniet më speciale janë mes njerëzish, sepse çdo turist, çdo qytetar kthehet në një ambasador që përhap lajme të mira për vendet që viziton dhe për eksperiencat që ka. Kështu që unë ju falenderoj, duke qenë se kemi 1 milion turistë çdo muaj, që është dyfishi i popullsisë tonë, fakti që Tirana është akoma e pastër, fakti që akoma kemi respekt për njëri tjetrin në rrugë, fakti që respektojmë trafikun, fakti që i lëm hotelet dhe Airbnb-t në gjendje siç i gjetëm, meriton gjithë falënderimin edhe respektin nga ana ime. Turistët e pranishëm në takime u shprehën entuziast për mikpritjen e Tiranës, duke vlerësuar ndryshimet pozitive që kanë ndodhur në qytet dhe shprehën dëshirën për t'u kthyer përsëri.